janë për tokë krejt, edhe nuk e nit arsyeshme me kallëzu kush jam, çka bëj, arrogancë, ego, si a blen. Se dëshmit janë. Zakonisht ti më kallëzu kush jam vetë, kështu pa dashën ashtu pa. Me vepra. Po maska, nëse ti bën stil atë, nëse ti je fake. Që se ti përthu që unë jam i pak gabushëm, unë jam... Nuk jam delusional. Vesh pak. A jam oskë edhe të 5 dit, ma shumë të një avë të jeket, bjën tuk. Qatë perje? A din të që shetë? A ma bjën bjën njësë, si gjitha, së përdu me të jala kote ishe që të se... Po tani e di sa fjallin e ma e gjunë të e pëse mi ke prej këtë ishe atë. Disa këtu jetojnë me deluzion, me diçka që nuk janë. A më menojnë që janë, deep down. Ka po, t'ja, për shë që kam rapa. I love the confidence. Po jo hek, po hek për qimja, po. Po. U hek, po, po. Ja, s'po hek. Ja, s'po hek, po, mërë që shë. Hek, e t'ashe dhe një avë, dhe që shë. Jo, s'ka, s'ka, dhe e shqit. Se, mu më pëlqaj njerëzit që menojnë shumë naltë për vetën, sa do menojnë për naltë për vetën. Qëre, menojnë? Po nuk e bëjmë njërë arrogante që me t'u lëty. Nuk më i me t'u lëty, unë pëse unë e kosh jam. Kosh jeti? Mos ka dela, që t'u... Ajë me t'u lëty, ajë mas pare këtë, t'u lëty e ullë vetën më shumë. S'më me ullë be kërkanë. Nuk mund me t'u lëty, se s'të më kanë gritë për në ullë. Kërkosh të në më ullë. Na si familje në mesim, zhur, familje, të për